Përshëndetje, ku jemi këtu me parashikimin e datës 11 mars të 2025. Është një ditë që ka rëndësinë e vetë në fushën e bizneseve, në fushën e karrierës dhe të gjërave pozitivitetit, mundësive dhe rëndësisë që ka të bëjnë kjo ditë. Edhe pse data 11 është një ditë që vërtet jep mundësi dhe rëndësi nëse japim rëndësi, por ku është çështja dhe çfarë neve kërkojmë nga kjo ditë. Data 11, miqtë e mi, ka të bëjë shumë me disa ndryshime dhe marrje vendimesh të rëndësishme në fushën e karrierës dhe në vendime që mund të marrim. Por duhet jemi të kujdesshëm nga dreka. Nëse do duam të bëjmë një udhëtim, duhet të marrim një telefonat më përpara që të përgatitemi ose aplikim, mos bëjmë ndonjë gabim. Pra, kjo është baza dhe ajo çka neve kërkojmë në gjithë gjërat, sepse kemi disa ndikime planetare, siç e dëgjuat në televizion, që për sa përket kemi ndikimin e hënës së re, kemi eklipsin, kemi Mërkurin retrograd që fillojnë disa ndryshime, por kanë kohën e vet, por janë 3 ditë plus minus që ndikohen. Ajo që ndikohet për sa përket pikërisht kësaj dite dhe përfitimet që mund të kenë ka të bëjnë shenjës së zjarrit, siç janë dashët, siç janë shiqetarët dhe ndikimi që kanë bënë dhe luanët të dhjetëçit të dytë kur kanë mundësi për blerje apo shitje.